Ministri Albin Kurti është atë domosdoshme, siç ka thënë ai, korrigjimin e gabimit të shefit të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme Josep Borrelli. Sipas tij, Borrelli bëri gabim duke e braktisur bisedën për korrigjim të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës e Serbisë e duke u munduar të gjendet vetëm një zgjidhje për targat. Besoj që korrigjimi i gabimit të zotit Borrell është i domosdoshëm. Ai është gabim i madh që të braktiset biseda për normalizim të marrëdhënieve dhe liderët, presidenti i Serbisë dhe unë si kryeministri i Kosovës, të flasim e dakordohemi veç se për targat për të cilën dorën në zemër, as ai në Serbi, as unë në Kosovë nuk jemi personat më kompetent. Kurti tha se ishte i gatshëm që gjobitja lidhur me targat të pezullohej në kërkim të një zgjidhjeje për normalizimin e plotë të marrëdhënieve. Është optimist për një zgjidhje sa i përket targave brenda 48 orësh, duke theksuar se ambasadori amerikan në Kosovë Jeff Hovenier po i bën përpjekjet maksimale duke biseduar me Brukselin. Ata janë në kontakt me Brukselin, që prej se përfundoi takimi i fundit në kuadrë të bisedimeve 8 orëshe që i kemi pasur dje, unë nuk kam komunikuar me zëvendës presidentin e Komisionit Evropian dhe përfaqësuesin e lartë për politikë të jashtme dhe sigurisë Josep Borrell. Kryeministri Kurti ka pezulluar për 48 orë vendimin për gjobat pas kërkesës që i kishte bërë Shëbaja.